Në takimet elektorale që kandidati i PD-SHM Barspahia pati në Bërdic, u tha se edhe në këtë zonë ashtu si në gjithë qarkun e Shkodrës, politika diskriminuese të qeverisë Rama për 12 vite i kanë penalizuar banorët që ende sot vuajnë mungesën e certifikatave të pronësisë, furnizimi normal me energji elektrike, shpronësimet, shpopullimin e të tjerë. Ta kthejmë vëmendjen tek domosdoshmëria e largimit një orë më parë të kësaj që veç emri ka qeveri, sepse nuk është as pak, i ngjan më shumë një bande kriminale që kanë uzurpuar zyrat e shtetit dhe vjedhin e grabisin për ditë qytetarët shqiptar. Nxen skandalin këtu çdo ditë, milionat e eurove janë basi me qenë letër, ndërkohë që shqiptarët, njerëzit e thjesht, vujnë me arrit fundin e muajit. Me 11 maj ne t'i japim me vot përgjigjen që meritojnë. Duke i premtuar mbështetjen me vot kandidatit Spahia, banorët vlerësuan programin e Partisë Demokratike si zgjidhja e duhur për shqetësimet që ka sot, jo vetëm Bërdica, por i gjithë qarku i Shkodrës.